Ledjoni e pyet Eglën Troç, cili është i dashuri yt? Prej ditësh në rrjet po qarkullon lajmi për të dashurin misterioz të Egla Cenos, një italian me të cilin kanë bashkëtuar dhe në gjendje civile rezultojnë të martuar. U solli edhe certifikatën, por sigurisht që Egla nuk është në dinjë të asgjë. Për këtë arsye Ledjoni dhe opinionistët gjetën rastin të pyesin aktoret për të. Mirë po kjo e fundit refuzoi të tregonte, duke thënë se askush nuk ka për ta marrë vesh. Si nuk futet në këtë edicion një burr për sëmbari, thot Egla. Po kush është ky i dashuri yt? A e kishe një të dashurish, thot Ledjoni. Po ti ha të gjitha ato që dëgjon brenda të bëfshin mirë, thot Egla. Pas ke gënjur, domethënë. Nuk do e merrni vesh kurrë të vërtetën, si nuk na futet një burr, vazhdon ajo. Kako ende, thot Ledjoni.